Në këtë rast, përsëri mungon komunikimi. Unë do të preferoja që sot... Komunikimi juaj? Më falë, falë. I qeverisë, jo ju. Jo imi, jo imi, se unë po e bëjë këtë gjë. Komunikimi qeverisë... Unë do të preferoja që e gjithë administrata, që e gjithë administrata fiskale, jo tani, po që nga dhjetori, i viti që shkoj, kur ne ndërmorëm, apo lanquam, këtë mas, për të formalizuar akoma më tutje ekonominë dhe për të kontroluar transakcionet që kryen në treg nga i madhi ose nga i që importon deri tek ky miku jot i vogël, në të merra duhet kishin trokitur dyqan në dyqan me letër në dorë, me shëmbullin konkret, me llogarit për secilin biznes për t'i treguar se cila do të ishte efekti i kësaj mase në biznesin e tij. Këtë po ta them, ja kam thënë kryeministrit, ja kam thënë ministrit e ekonomisë dhe financave, etj. Nuk janë vonë ta bëjnë edhe tani. Për sa kohë që jo, deklarimi i parë, tani do deklarimi, se u çua opozita a ka mundësi, në protestë. A ka mundësi? Gjithmonë. A ka më lemos se si llogarisë fare ata. Jo, pak tani ignorant. Një gjë të mirë ka. Ora merre këtu mas mbeje flamur nokën, nëse ty flamur noka do të shpjegoj, do të shpjegoj skemën e tatim mbi vlerën e shtuar, unë iki jap dorëçe dhe largon. Merre Aldo Bumçin për çështë sigurisë. M'fal, fal. Merre Aldo Bumçin këtu, ule këtu. Aldo Bumçin. Dhe në rast se Aldo Bumçi ty të shpjegon të vëshën, unë iki dhe jap dorëçen. Merë Lulzim Bashën, zbritë nga kati, nga dupleksi i vetë këtu sipër, ule këtu, dhe në qose do të shpjegoj tatimin mbi vlerën e shtuar, unë jap dorëçe, iki. Sepse se cili për këtyre nuk e ka asaberi më elementar. Po po të them, qëfar duham ne të bëjmë me këtë politik? Dhe kjo duhet të ishë shpjeguar se cilit prej atyre që janë tregtarët vegjël. Dhe duhet ishë thënë në mënyrë të qartë. Dhe nuk do ketë konvencion të vëshë e farë, asnjëherë. Asnjëherë, sa të jetë në... Sa të jemi në pushtet, jo. Lulzim Basha, kur të vi, jam i bindur që do gjej shokët e vetë për të bërë. Kjo është qëndrimi edhe i Ministrit Ahmetaj? Ministri u thirë në komision, ministri është pyetur për këtë gjë, ka dhe në këtë përgjigje unë po ju them, dhe besoj që besoni që unë di në i gjë më shumë se sa. Një të gjëratë sot, si që tash... Që nuk, edhe njëherë, për këtë komëshim të tëmë, nuk ka konvencion të vëshë, nuk ka.